Përshëndetje zonja dhe zotrinj dhe mirë se erdhët në edicionin informativ të mesditës. Si fillim, titujt kryesor. Askush të mos guxoj të përdos gjykatën kushtetuese të Republikës Shqipërisë. Është institucioni më i rëndësishëm i këtij vendi. Parlamenti me një dekret shpërndahet. Qeveria me emocion mosbesimi rrezohet. Është ky paralajmërimi i kreut të shtetit duke i cilësuar veprimet e kuvendit në shkelje të kushtetutës. Kuvendi ndërgoi atë rezolutën kundër presidentit Meta me 97 vota pro, me anë të së cilës kërkohet nga institucionet e reja të drejtësisë të injorojnë dekretin e Metës për Marsida Xhaferllarin. Rama pohoi se mazhoranca është dakordsuar 100% me partnerët strategjik SBA dhe BE lidhur me plotësimin e vakancave në gjykatën kushtetuese. Asnjë reagim nga shteti pas thirrjes së familjarëve të grave dhe fëmijëve shqiptar në kampin Al-Hol në Siri, me A2 CNN vijojnë të kontaktojnë të afërm që kërkojnë ndihmën e qeverisë pasi identifikuan familjarët e tyre përmes grupit tonë të xhirimit në kamp. Italia shpall gjendjen e emergjencës pas përmbytjeve katastrofike që kanë përfshirë Venecian. Kisha, dyqane e banesa janë zhytur në ujë dhe miliona euro dëme janë shkaktuar në qytetin e mbrojtur nga UNESCO. Kombëtarja shqiptare zhgënjeu në përballje ndaj Andorrës, ku qezinjt nuk arritën më shumë se një barazim 2-2 në Elbasan Arena. Kosova ndërkohë mund nga Çekia në eliminatore duke humbur njërin prej shanseve, por dardanët mbajnë shpresat e kualifikimit tek finalet e Ligës së Kombeve. Dalemi tani më gjerësisht tek zhvillimet e ditës. Gjykata kushtetuese shënon përplasjen më të madhe mes institucioneve kryesore në vend. Presidenti i Republikës Ilir Meta kërcënon shpërndarje të kuvendit nëse nuk respektohet kushtetuta. Në gjykatën kushtetuese është paraqitur si antarja e gjykatës që ka marrë dekretin tuaj dhe ajo që është betuar përpara noterit. A keni një koment si do zgjidhet kjo krizë, zoti president? Është tërësisht e zgjidhur për të gjithë ata që din të lexojnë kushtetutën dhe me qenë se po afron 22 nëntori, dita kur populli shqiptar votoi me referendum kushtetutën dhe këto parimet kushtetutës që janë edhe sot të sankcionuara pavarësisht nga deformimet e pandeshme që janë bërë në pabesi ndaj vullnetit popullit shqiptar gjatë tyre 21 viteve, kam një paralajmërim të fundit për gjithë ata që mendojnë se betimi i Ilir Metës me dorën mbi kushtetutë si presidenti i Republikës së Shqipërisë ka qenë një proces formal apo ceremonial. Nuk ka institucion më të rëndësishëm në Republikën e Shqipërisë se sa kushtetuta e Republikës së Shqipërisë, e cila ka vetëm një garant të pa diskutueshëm dhe të pa cënueshëm në integritetin e vet, që është gjykata kushtetuese e Shqipërisë. Përpjekjet për dhunuar kushtetutën, në përpjekje për të kapur përfundimisht gjithë sistemin e drejtësisë në Republikën e Shqipërisë, me kapjen e gjykatës kushtetuese, janë të dështuara, janë të vdekura. Askush të mos guxoj të përdos gjykatën kushtetuese të Republikës Shqipërisë. Është institucioni më i rëndësishëm i këtij vendi. Parlamenti me një dekret shpërndahet. Qeveria me emocion mosbesimi rrezohet. Presidenti me një impeachment nga një parlament legjitim, jo nga ky, përsëri shkarkohet nga gjykata kushtetuese e Republikës së Shqipërisë, por jo gjykata kushtetuese e Republikës së Shqipërisë. E nëse dikush mendon se angazhimet e mia kanë qenë ceremoniale, do t'i bëj qartë se në fund fare kjo është kushtetutë që mbron popullin e Shqipërisë dhe do t'jetë detyrë e popullit të Shqipërisë dhe presidentit të Republikës së Shqipërisë që t'i tregojnë vendin se bande uzurpatore edhe të gjithë shërbëtorëve dhe skleverëve të tyre kudo ku janë. Presidenti po paralajmëronin shpërndarje të parlamentit. Besoj se jam shumë i qartë. Se cili të shikoj detyrën e vet të zbatoj kompetencat e veta.
veprimet do të vazhdojnë të jenë nga presidenti institucionale. Dhe në momentin e duhur, presidenti do i drejtohet popullit dhe gjithë botës për të mbrojtur demokracinë, për interesin e popullit shqiptar, që është dhunuar në mënyrën më barbare, sidomos në këto 2 vite, kur u la qëllimisht edhe pa gjykatë shëtuese. Faleminderit dhe uroj punë edhe një herë gjithë anëtarëve të rinj të gjykatës shëtuese. Faleminderit. Presidenti i Republikës ka njoftuar një konferencë të jashtëzakonshme për shtyp në orën 13, ku do të flasë mbi situatën aktuale për sa ndodh, por gjithashtu edhe mbi miratimin e rezolutës kundër tij nga ana e Kuvendit me 97 vota pro, me anë të së cilës kërkohet nga institucionet e pavarura që të injorojnë dekretin e Metës për Marsida Xhaferllari. Ne do të lidhemi në këto momente me Marcela Karapançun, e cila ndoqi zhvillimet e Kuvendit. Marcela, Rama reagoi në lidhje me lëvizjet e fundit të presidentit Meta. Çfarë tha ai më konkretisht mbi të? Me sa duket, Marcela nuk na dëgjon në këto momente. Marcela, jemi bashkë në lidhje, më dëgjon? Nuk e kemi, do i rikthehemi lidhjes me Marcelën pak sekonda më vonë. Bëhet fjalë për fjalën e gjatë që mbajti në foltoren e Kuvendit. Kryeministri Rama, kundër të tjera, cilësoi presidentin e Republikës se nga një frëngji institucionit të presidencës ka nisur të sulmojë institucionet e pavarura të drejtësisë. Ndjekim fjalën e kryeministrit në foltoren e parlamentit. Dhe edhe një herë tjetër, përplasja është jo mes nesh dhe Ilir Metës, po mes Ilir Metës dhe drejtësisë. Është e lehtë kuptohet pse si çdo herë tjetër Ilir Meta nuk kursen as partnerët strategjik dhe as 2 aleatët e mëdhenj të pa lëkundur dhe të pa ndryshueshëm të Shqipërisë, Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimin Evropian, jemi dakordsuar 100% me aleatët strategjik. Dhe jemi referuar 100% opinioneve të dhëna nga ekspertët e tyre, të cilët janë pjesë integrale e të gjithë procesit reformës në drejtësi. A është e mundur që Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian, si dhe ekspertiza e tyre, të jenë vënë në dispozicion ndonjë projekti tjetër, përveç projektit të shpallur dhe legjitim të transformimit rrënjësor drejtësisë shqiptare dhe të pavarësimit përfundimtar të saj nga duart e politikës. Besoj se për çdo mendje të arsyeshme, përgjigjja është e thjeshtë. Kjo nuk është e mundur. Betejë jonë sot nuk është me Ilir Metën. Betejë jonë sot është me KÇK-n. Dhe në 25 nëntor, unë do i prezantoj publikut shqiptar këtë platformë. Ishte fjala e kryeministrit Edi Rama në foltoren e parlamentit. Do të kemi tani në lidhje të drejtë për drejtë Marcela Karapançon. Marcela, dëgjuan fjalën e kryeministrit dhe akuzat e tij ndaj presidentit të Republikës kur tha që betejë jon nuk ka të bëjë me Metën, por është pikërisht me grupin e organizatës kriminale KÇK. Ndërkohë reagime për deklaratat e Metës ka pasur edhe nga Pandeli Majko jashtë sallës së Kuvendit, apo jo? Po dhe jo vetëm nga Pandeli Majko, ministri për diasporën Erion, por dhe nga zëvendës kryeministri Erion Braçe dhe kryetari i Komisionit Ligjeve Njerëzi, edhe kryetari i Komisionit Posaçëm, i cili po merret me hetimin pra të shkeljes së kushtetutës sipas socialistëve, shkelje rënd e kushtetutës nga ana e presidentit Ilir Meta. Komisioni hetimor për shkarkimin e presidentit kanë pasur të njëjtën linjë qëndrimi, që nuk ka asnjë rresht në kushtetutë të cilët mund t'i referohet presidenti Ilir Meta për të shkarkuar
kërkuar parlamentin pasi pas deklaratave të presidentit Meta, ne gazetarët kemi pyetur për reagime në rast të një qëndrimi të tillë, pra nëse mund të shpërndahet parlamenti, ata një zëri kanë kërkuar që t'i referohet kushtetuta, atë të cilën në fakt pretendohet që ta ketë cituar zoti Meta për sa i përket shpërndarjes së parlamentit përmes një dekreti. Megjithatë do ndjekim tani se çfarë kanë deklaruar socialistët në përfundim të seancës së sotme të veçantë kushtuar funksionimit të gjykatës kushtetuese. Nuk ka nevojë për ligjin e presidentit sepse kushtetuta flet qartë çfarë kompetencash ka presidenti, çfarë ka kuvendi dhe çfarë kanë organet e tjera kushtetuese. Ju lutem mos u merrni me absurditete të tilla. Sovranin e ka zgjedh populli dhe jo presidenti. Është populli ai që vendos për sovranin. Pra nuk ka asnjë shans që presidenti ta shpërndajë. Nuk ka asnjë shans. Ju lutem. Sot janë dy anëtarë të gjykatës kushtetuese për një vend. Referojmë në rezolutës që është bëri kuvendi. Kuvendi me këto rezolut i ka dhënë të drejtë vetes që të ndërmarrë të gjitha iniciativat e dura kushtetuese dhe ligjore për të garantuar mekanizmat e zhbllokimit përballë çdo situate bllokuese që mund të bëjë presidenti i Republikës në shkeljet kushtetutës. Uroj që kjo të mos ndodhi. Mëse ndodh? Uroj që kjo të mos ndodhi sepse ka disa nene të kushtetutës të cilat duhen respektuar në mënyrë rigoroze. Mendoj që presidenti i takon në bazë kushtetues të jetë protagonist i stabilitetit dhe i sigurisë kombëtare. Nuk besoj që dialogu apo sherrri politik në Shqipëri duhet të percipitojë në histori të natyrave të tilla. Shqipëria ka të nevojshme në këtë situatë për shumë arsye stabilitetin politik, stabilitetin institucional dhe mbi të gjitha ato që na kërkojnë edhe miqtan, vendosjen në një dialogu ndërmjet palëve. Çrëndsi ka midis asaj që është në parlament dhe asaj që nuk është në parlament. Besoj që nga Partia Socialiste, nga majoranca, shprehur gatishmëria për një dialog dhe jo për të ecur në një drejtim të paditur. Noteria funksionon mbi bazë të një ligji. Dhe noteria në asnjë rast në botë nuk është parukëri. Por nuk zvendëson kushtetutën. Pa më të voglin diskutim, kushtetuta nuk e zvendëson dot kërkush, që të jemi të qartë. Pikërisht kushtetuta ka thënë që i katërti nuk bëhet dot i dyti. I pesti nuk bëhet dot i pari. Dhe normalisht kur flasim për kushtetutën, i referohen në tërësi. Për sa kohë që ka ndodhur një akt që është antikushtetues, qëndrojmë tek ai akt antikushtetues, që e bën të pestin, të parin, të katërtin, të dytin e kështu me radhë. Marcela, projekti rezoluta u votua me 97 vota në kuvend, ndërkohë që si presidenca ashtu edhe gjykata kushtetuese kanë njoftuar një deklaratë me mediat në orët në vijim, por për te retorikës çfarë mund të themi dhe çfarë pritet të ndodhë realisht dhe si pason kjo situatë? Rezoluta tashmë është e plot, ka marrë 97 vota në parlament, nuk ka pasur asnjë vot kundër, por ka pasur vetëm 4 abstenime rion për të miratuar dhe për ta quar të përmbyllur pikërisht rezolutën që i drejtohet me disa thirrje, jo vetëm presidentit të Republikës, por edhe gjykatës kushtetuese, duke kërkuar që të mos njoh dekretin nul të datës 13 nëntor që dekreton presidenti Ilir Meta, Marsida Xhaferllarin si antare të gjykatës kushtetuese. Gjithashtu një thirrje ka edhe për parlamentin për të mos gjithashtu edhe për gjykatën kushtetuese që t'i hapet rruga pikërisht që zonja Arta Vorpsi të shkojë në zyrën e saj në gjykatën kushtetuese si antare së bashku me Elsa Toskën dhe Fiona Papajorgjin për të drejtuar një pjesë të trupës tashmë e cila po ngrihet dal nga dal të gjykatës kushtetuese që për muaj të tërë me radhë ka lënë funksionale gjykatën më të rëndësishme në vend. Gjithashtu thirrje ka edhe për presidentin e Republikës që të mos bëjmë shkelje flagrante të kushtetutës me këto veprime dhe akte të cilat ai po i ndërmerr. Tashmë jemi në pritje të një reagimi zyrtar i një pasnjëshëm që vjen në fakt nga ana e presidentit të Republikës. Në orën 14 është njoftuar një tjetër konferencë jashtëzakonshme për shtyp e presidentit Ilir Meta, ndërkohë që sigurisht mbetet ende në pikpyetje pra se kush nga zonjat të cilat kanë hyrë sot që në orët e para të mëngjesit
Erion në zyrë dhe që kolegja Elona Gjylmi ka përcjell të dyja ato pak komente që ato kanë thënë se cila prej tyre do ta mbaj në vijim për mandatin e ardhshëm këtë karrige. Gjithsesi, socialistët dhe mazhoranca në tërësi është e bindur se me mbështetje 100% të ndërkombëtarëve, procesi do të vijojë i tillë dhe zonja Arta Vorpsi e ka vendin në gjykatën kushtetuese. Marcela, faleminderit dhe sikurse the ti Elona Gjylmi ka ndjekur nga afër të gjithë procedurën e ditës së sotme, ku mbetet në kontakt të vazhdueshëm se çfarë pritet të ndodhë. Elona, ne kemi në lidhje gjithashtu të drejtë për drejtë në këtë momente ku do ta pyesim. Elona, çfarë po ndodh aktualisht në gjykatën kushtetuese dhe kur pritet të ketë një deklaratë për të sqaruar të gjithë situatën? Po zhvillohet një mbledhje midis antarëve dhe stafit tjetër të gjykatës kushtetuese dhe besoj pas kësaj mbledhje do të kemi dhe daljen publike ose reagimin publik të gjykatës kushtetuese, ku do të përcaktohet saktë se cili do të jetë gjyqtari që do të mbaj postin e lënë bosh dhe që është plotësuar sipas kushtetutës dhe ligjit të gjykatës kushtetuese. Do të jetë zonja Xhaferllari, e zgjedhur nga presidenti i Republikës dhe betuar dje në president, apo zonja Arta Vorpsi, e shpallur fituese nga Këshilli i Emrimeve në Drejtësi dhe betuar po dje para noterit në mëngjes. Është një situatë e pazakonte Erion, siç e kemi thënë dhe në lidhjet e mëparshme, pasi të dy zonjat ndodhen në gjykatë kushtetuese, kanë mbritur që herët në mëngjes për të marrë detyrën që sipas tyre i është caktuar nga institucionet shtetërore, por ligjërisht secila prej tyre ka të drejtë do të zbulohet besoj pas mbledhjes që po zhvillohet. Ajo që vlen theksohet është se në faqen e gjykatës kushtetuese është një njoftim zyrtar për plotësimin e dy vendeve vakante si këshilltare ligjore. Dhe siç e dim, zonja Arta Vorpsi ka qenë dhe ka mbajtur detyrën e këshilltares ligjore. Data e njoftimit ku shpallet kjo vakancë është pikërisht 8 nëntori, ku zonja Vorpsi sipas publikimit në fletoren zyrtare të vendimit të KED-s u shpall antare e gjykatës kushtetuese. Pra, mbetet për të parë nëse ky vend i zonjës Vorpsi do të zëvendësohet nga dikush tjetër dhe nëse zonja Vorpsi, nëse nuk figuron fituese në garën e saj me Marsida Xhaferllarin, mund të humbasë dhe postën e këshilltares. Faleminderit për informacionet, Elona, besoj do të jemi në lidhje të tjera dhe gjatë edicioneve pasues informativ. Lulzim Basha e vijoi rrugtimin për Shqipërinë në urën vajgurore sot ku takoi fermerët e zonës. Kreu i opozitës e cilsoi bujqësinë në Shqipëri në kolaps për shkak se qeveria nuk subvencionon fermerin dhe se favorizon edhe në këtë sektor oligarkët. Partia Demokratike në qeveri sipas Bashës do të trajtohet si prioritet kombëtar me subvencione për fermerin, të paktën sa Kosova dhe Maqedonia e Veriut. I vetmi vend që nuk mbështet fermerët është Shqipëria, e vetmja qeveri që nuk mbështet fermerët e vet është kjo qeveri. Ju ka mbyllur aksesin në treg. Ju dhe agrobiznesit. Ka përqendruar eksportin e prodhimeve bujqësore, importin e prodhimeve bujqësore në duart e 4-5 oligarkëve. Dhe në vend që të nderoj punën tuaj dhe të përpiqet të jetë në krahun tuaj, ju ka shtuar barr pas barre me nipte, me taksa, duke parë dhe fermerin shqiptar njësoj siç e shikon biznesit shqiptar, si një lopë për ta mjelur, jo si një alat për të rritur prodhimin, për të rritur mirëqenien, për të rritur punësimin. Që për ne, bujqësia është prioritet kombëtar dhe në qeverinë time, të gjitha problemet që kanë çuar në këtë kolaps total të bujqësisë do të trajtohen me përparësi absolute që ditën e parë. Greqia rikonfirmon mbështetjen për integrimin e Ballkanit perëndimor në Bashkimin Evropian. Kryeministri Kyriakos Mitsotakis i premtoi homologut maqedonas Zoran Zaev se do të ndihmojë me iniciativa konkrete për nisjen e bisedimeve të antarësimit me Tiranën dhe Shkupin zyrtar. Greqia ofron fjalë inkurajuese për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut sa i përket hapjes së negociatave të antarësimit. Gjatë takimit të zhvilluar me kryeministrin në detyrë të Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev dhe homologun bulgar Bojko Borisov, në kuadër të samitit të 4 të Selanikut, numri 1 i ekzekutivit grek Kyriakos Mitsotakis u angazhua për ndërmarrjen e iniciativave të përshtatshme në këtë drejtim. Pavarësisht rezervave, Bashkimi Evropian po i mban dyert e hapura. Greqia dëshiron që të gjithë fqinjtë e saj të integrohen në Bashkimin Evropian. Mitsotakis shtoi se integrimi i Ballkanit perëndimor do të promovonte paqe dhe stabilitet në rajon
Zaev tha pas takimit se kishte marrë inkurajim të fort nga homologu grek gjatë samitit të Selanikut dhe përsëriti se nuk ka alternativë tjetër për Shkupin përveç integrimit. Jemi të zhgënjur, tha ai, duke ju referuar vetos së presidentit francez Emmanuel Macron ndaj çeljes së negociatave. Mitsotakis përsëriti kritika ndaj marrëveshjes së Prespës, por theksoi se duke qenë kushti i BE-s për nisjen e negociatave me Shkupin, ajo duhet respektuar. Prej disa ditësh, dy CNN në një përpjekje për t'i dhënë zë grave dhe fëmijëve të harruar në Siri solli dëshmitë e tyre nga kampi Al-Hol. Për te misionit, për të thënë një të vërtet që u tentua të mbulohej nga propaganda, si në rastin Alvin Berishës, është e qartë se jeta e atyre njerëzve është e rrezikuar çdo ditë nga kaosi i luftës që sundon në Siri. Fëmijë dhe gra të rrëmbyer nga familjarët e tyre, viktima të një lufte që nuk u përket, por ajo që vlen të theksohet është se sot ata janë të braktisur nga shteti i tyre. Dëshmitë e tyre dhe familjarëve të tyre kanë rënë në vesh të shurdhër. Autoritetet shtetërore, të njëjtët personazhe që nxituan të marrin meritat për operacionin e shpëtimit për Alvin Berishën, sot heshtin. Është e vërtet që ndoshta ato nuk mund të hyjnë në disa vende që ne gazetarët kemi më shumë guxim apo mundësi, por ama ky shtet dhe kjo shoqëri nuk mund të rrinë të shurdhët ndaj thirrjeve për ndihmë të fëmijëve dhe grave të burgosur në kampet e pasluftës. Italia shpall gjendjen e emergjencës pas përmbytjeve katastrofike që kanë përfshirë Venecian. Kisha, dyqane e banesa janë zhytur në ujë dhe miliona euro dëme janë shkaktuar në qytetin e mbrojtur nga UNESCO. Italia shpalli gjendjen e emergjencës në Venecia pasi niveli i ujit në qytet arriti 1.87 metrat, duke e përmbytur bazilikën historike dhe duke sjellë ndërprerjet e energjisë elektrike. Më shumë se 80% e qytetit të mbrojtur nga UNESCO ishte në ujë kur Batica arriti pikun. Kryeministri italian Giuseppe Conte i përshkroi përmbytjet si një goditje në zemër të vendit dhe njoftoi lëvrimin e shpejtë të fondeve për lehtësimin e situatës. Ai tha se qeveria do të përshpejtonte ndërtimin e strukturave mbrojtëse në qytetin Lagun, duke ju referuar kryesisht të ashtu quajturit projekti Mojsi, një sistem bariere hidraulike që do të mbronte Venecian në rastin e rritjes së nivelit të ujit. Projekti është shoqëruar me polemika dhe skandale, por jemi në fazën finale të tij. Nuk kemi rrugëzitje tjetër veç se ta përfundojmë në mënyrën më të shpejtë dhe efikase. Me shpalljen e gjendjes së emergjencës, personat e prekur mund të sigurojnë deri në 5.000 euro dëm shpërblim, ndërsa biznese deri në 20.000 euro. Shumë muze vazhdojnë të qëndrojnë të mbyllur. Venecianët u zgjuan sërish me zhurmës së sirenave që sinjalizojnë se Batica do të vazhdojë të jetë lart në ditët e ardhshme. Kryebashkiaku Luigi Brugnaro fajsoi ndryshimet klimatike për nivelet më të larta të ujit në 50 vjet. Pasojat sipasi do të jenë të rënda dhe të pakthyeshme. Sheshi San Marco, pjesa më e ulët e qytetit, ishte më i godituri, ndërsa bazilika e famshme me të njëjtin emër pësoi dëme të rënda që do t'i kushtojnë Italisë miliona euro. Ndalemi tani në sport, futboll, ndodhi pikërisht ajo që i friksoi trajneri Reja. Shqipëria në vlerësoi kundërshtarin dhe barazoi 2-2 përballë modestëve të Andorrës në ndeshjen në Elbasan Arena të vlefshme për eliminatorët e Euro 2020. Edhe pse kombëtarja shënoi në minutën e 6 me golin e Bekim Balajt, avantazhi zgjati vetëm për 11 minuta, pasi miqt barazuan shifrat me Martinez. Kuqezin të ndëshkuan sërish nga njëjti lojtar pas një amullie në mbrojtje, ndërsa goli Rejmanajt në minutën e 56 nuk mjaftoi. Në minutat e mbetura, Shqipëria krijoi pak duke marrë një barazim zhgënjyes dhe humbi shansin për të thyer rekordin e pikëve të grumbulluara në kualifikuese. Nga futbollistët, trajneri Reja e deri tek presidenti Duka, protagonistët kuqezi janë të vetëdijshëm se nuk e meritoni fitoren me performancën e shfaqur. Tekniku italian mori të gjitha përgjegjësitë për barazimin ndaj Andorrës. L'allenatore deve motivarli. Përgjegjësia është e imja. Trajneri duhet të gjejë mënyrën e duhur për të motivuar lojtarët. Na munguan lojtarë me grind që duhen patjetër në këto përballje si Cikaleshi apo Abrashi. Por unë u përpoqja të provoj edhe lojtarë të tjerë sepse është e drejtë që në të tilla ndeshje të kenë hapësira të gjithë. Më interesonte sot të arrinim në kuotën e 15 pikëve, që do të ishte rekord për Shqipërinë dhe do të gëzonte të gjithë ambientin. Jam i zhgënjur për ndeshjen, jo vetëm unë por edhe futbollistët. Gjithsesi përgjegjësia është e imja dhe i kërkoj ndjes atyre që erdhën dhe nuk u argëtuan nga kjo ndeshje. Nuk është se e meritoni me fitu. Nuk luajtëm mirë. Kundër skuadrave që mendojnë që fitoria është e lehtë, nuk është asnjëherë e lehtë.
Ishte një problem i mentalitetit, me mentalitetet shumë lehtë, me këtë një skuadër që dishim që mund të jepte probleme si Gjillalla e Turqisë dhe shumë skuadra tjera, po të jetë një mësim për ndeshjet tjera që të jemi më koncentruar. Është grinta, mungoj ajo pjesa më e rëndësishme e futbollit është grinta, kështu që duhet ta kemi kokë që pa grind, pa zemër nuk mund të luaj futboll. Çfarë i ndodhi kësaj Shqipërie që frenohet nga Andorra në shtëpi? Me thënë drejtën, nuk e kuptuan sepse ishte që gjithë u futëm në lojë si shumë përgjumë dhe besoj se kjo na ndëshkoi, e morëm Andorrën, si ta them, si nëse se është dhe fundit në grup dhe morëm pak me lehtësisht. Këto lloj ekipo është shumë vështirë me luajt. E keni pa Turqia minutën e 88 ka bërë gol kundër tyre sepse këto ekipe janë, si them, në lozin futboll. Mu vjen shumë keq, kam pas shumë dëshirë më kualifikuar ata, se në fund jemi shqiptarë dhe nëse kemi mundësi 2 nga Shqipëria ose Kosova më kualifikuar ka qenë diçka fantastike. Nga Andorra ndoshta 2 gola sigurisht janë shumë, pasi mund të them mbrojtja është një ndër pikat tona më të forta dhe të konsoliduar, si do besoj ndoshta para ndeshjes thonte njëri që Andorra do shënonte 2 herë. Ishte një qasje jo e mire e ndeshjes. Menduam që e kishim përgatitur mirë ndeshjen, sidomos mentalisht, mirë po nuk ndodhi kështu dhe jemi zhgënjym. Çfarë nuk funksionoi në ekip? Bas golit të parë, mendovëm gjithë se ndeshja do ishte lehtë. Pastaj kur pësovëm golin e barazimit, u fut çik si frikë në tërë ekipin. Edhe nuk lozëm mirë. Në fund të ndeshjes, praktikisht të gjithë lojtarët dhe stafi kuqezin nuk mund ta besonin që Andorra shënoi 2 gola në Elbasan Arena, duke përfituar nga fakti se kombëtarja u shfaq apatike, pa ide dhe pa grind. Skuadra e Principatës së Vogël barazoi në Shqipëri dhe i dha fund tecurisë negative që zgjaste prej afro një dekade. Në fakt, Andorra nuk shënonte jashtë fushë në turnet zyrtar prej shtatorit të vitit 2010. Plot 26 ndeshje pa gjetur portën kundërshtare. Ndaj Shqipërisë, ekipi modest arriti të shënonte 2 herë në harkun e 30 minutave, një mungesë vlerësimi që i kushtoi shtrenjtë kuqezinjve. Kosova në anën tjetër nuk mundi të ruaj avantazhin e krijuar në transfert ndaj Çekisë, duke mundur me përmbysje, duke mbetur jashtë finaleve të Evropianit, të paktën nga këto eliminatore. Republika Çeke fitoi 2-1 duke siguruar matematikisht finalet Euro 2020, ndërsa vuante presionin e vendasve, Kosova befasoi duke kaluar në avantazh me golin e sulmuesit Adhenu Hiu në pjesën e dytë. Megjithatë, çekët reaguan shpejt, vetëm pak minuta më vonë realizuan 2 gola të shpejt, duke vulosur kualifikimin e tyre. Dardanët mund të ketë djegur shansin e tyre të parë, por jo ëndrrën e kualifikimit në Europian. Kjo pasi ata do të luajnë në muajin mars play-offi në Ligën e Kombeve ndaj Maqedonisë së Veriut, e nëse do të fitojë në këtë takim, do të ndeshet në finale me fituesin e çiftit Gjeorgji-Bielorusi. Fituesja e kësaj finaleje do të sigurojë një vend në kampionatin evropian. Pas Turqisë, të cilës i mjaftoi barazimi pa gola me Islandën në finalet e Euro 2020, u kualifikua edhe Franca. Kampionët e botës, të cilët udhëheqin grupin ku bën pjesë Shqipëria, vuajtën për të fituar 2-1 në Paris ndaj Moldavisë. Pjesa e parë e takimit u mbyll në barazim 1-1, ndërsa fitoria erdhi pas penalltisë Oliver Giroud 11 minuta përpara fundit të lojës. Në fazën finale të Euro 2020 u kualifikua edhe Anglia, që së bashku me Çekinë mbyllën çdo diskutim. 3 luanët shpartalluan 7-0 Malin e Zi me 3 gola të realizuar nga Harry Kane. Fitore edhe për Portugalinë, që udhëhequr nga Cristiano Ronaldo shkatruan me shifrat 6-0 Lituanin. Ylli i Juventusit realizoi 3 herë dhe arriti kuotën e 98 golave në total me fanellën e Portugalisë. Është momenti tani të njihemi me parashikimin e motit dhe për këtë na ndihmon Tanja Porja. Tanja, çfarë mund të themi për orët në vijim dhe çfarë parashikohet për fundjavë? Po, në fakt, orët në vijim do të mbeten me kthjellimin në zonat lindore, por vranësirat janë të dukshme në ulëdrësirën perëndimore, duke përfshirë dhe kryeqytetin Tiranën. Në të njëjtat kushte do të vijojmë dhe gjatë ditës së shtunë dhe të diel, ku vranësirat do të jenë akoma më të shpeshta për të shtunën dhe të dielën, megjithatë gjatë gjithë kësaj periudhe, si sopasdite, por edhe në 2 ditët e fundjavës, priten vetëm rreshje të izoluara kryesisht në jugperëndim dhe veriperëndim dhe më të pakta rreshjet në pjesën tjetër të territorit. Pritet që temperaturat në fakt pas një rënje të lehtë mëngjesin e sotëm, presim një rritje prej rreth 2 gradësh mesditën e sotme, ndërkohë fundjava nuk sjell ndryshime të ndjeshme të vlerave termike në vend. Pritet që vlerat minimale dhe maksimale për këtë fundjavë në rang territori të luhaten
nga 4 vlera më e ulët në skajnë verior deri në 22 apo 23 gradë Celsius, megjithëse do të ketë vranësira pritet 23 gradë Celsius në këtë fundjavë. Ky është informacioni deri në këtë moment, Erion. Tanja Porja, të falenderoj që ishe me ne në këtë edicion informativ. Dhe ishte gjithçka për momentin, por të gjitha zhvillimet tona të përditësuara në kohë reale i gjeni edhe në faqen e internetit at2cnm.com duke shkarkuar aplikacionin tonë në App Store dhe Play Store ose thjesht duke na ndjekur në rrjetet sociale. Bashkë ndajemi këtu për të ritakuar në orën 14. Mirupafshim.